Endërsa Partia Socialiste ka zyrtarizuar emrin e kandidatit të kësaj partie për zgjedhjet e 6 marsit për Bashkinë Durrës, vëmendja e gjithë opinionit publik mbetet te Partia Demokratike, partia më e madhe opozitare në vend. Por, prej ditësh nuk mungojnë dhe opinionet për të zgjedhur një kandidat të përbashkët nga brenda Partisë Demokratike, gjë e cila do të shtonte mundësinë që opozita të dalë fituese në këto zgjedhje. Komisioni i rithemelimit ka ftuar demokratët e Durrësit që të dielën të zgjedhin me votë kandidatin që ata preferojnë për të përballur me emrin tashmë zyrtar, kandidate në detyrë Emiriana Sako. Emri i urbanistit Adrian Muka pritet të jetë kandidati në rallet e mbështetësve të ish kryetarit Berisha, ndërkohë që nuk mungojnë dhe reagimet. Nën kryetari tekës lokale, së fundmi me amb të një postimi, në faqen e tij në Facebook, apelon për kandidimin me një kandidat të përbashkët. Vetëm kështu opozita mund të fitojë përballë Partisë Socialiste sipas tij, opinion të cilin ai e konkretizon me një tabelë të votave të mbledhura si opozite bashkuar. Nëse opozita do të kandidojë me dy kandidat, gara është shumë e vështirë për të thënë e pamundur. Pra, dua të them që këtu humbin vetëm demokratët nëse dalin dy kandidat. Doja t'i bëja një thirrje të sinqertë të gjithë faktorëve politik të bashkohen në një. Deri më 6 mars të gjithë duhet të jemi të bashkuar. Pas datës 6 mars le të vazhdoj lufta për rithemelimin apo për riorganizimin e PD-s, shkruan ai. Duke sqaruar pozicionin e tij me përballjen Pasha Berisha, nën kryetari bën apel që të mos ketë dy kandidatura nga demokratët sepse kjo shkon më mirë te PD. Personalisht kam bajtu një pozicion neutral, duke shkuar në foltroren e Zotit Berisha, pashtu dhe në Partinë Demokratike si nën kryetari PD-s, por dhe si antari Këshillit Kombëtar. Partia Demokratike do të hyjë në zgjedhje me kandidatin e saj dhe do të fitoj zgjedhjet. Uroj mos të ketë dytyt për të dëmtuar sa të pak demokratët. Uroj më mirë për PD-n, partin ku unë do të mbetem gjatë gjithë jetës time, shkruan ai.